Kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi, për të cilën ekziston një dosje për trafik kokaine me karrocën e fëmijëve gjatë kohës kur kishte burrin kryeministër, mund të arrestohet më shpejt se sa pritej. Arrestimi i Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit është i pashmangshëm nga Byroja Kombëtare e Hetimit për shkak të pasurisë paligjshme që ata posedojnë, por Monika Kryemadhi mund të përfundojë në pranga para se të ngrihen organet e spakut. Për kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, e cila bën si e çmendur në parlament, përpëlitet, heq çizmen dhe që kërcënon drejtoret me të cilët ka vjedhur që të mos e tradhtojnë. Ndërkombëtarët kanë përgatitur një dosje të re për pastrim të parave të korrupsionit, pasuri të paligjshme, falsifikim dhe mashtrim me pasurinë. Kjo dosje mund të detyrojë prokurorinë të mos presë ngritjen e byros kombëtare, prokurorinë e posaçme dhe gjykatën speciale, por t'i vër prangat Monika Kryemadhit. Dosja bën fjalë për blerjen e 13 apartamenteve të reja nga Monika Kryemadhi me një kontratë të vetme, sigurisht me para korrupsioni. Pasi Monika dhe Ilir Meta kanë vetëm dy rroga të deklaruara. Dy rrogat nuk mbulojnë as ndërhyrje që ka bërë Monika Kryemadhi për të ndryshuar fytyrën e saj. Dy rrogat nuk mbulojnë dot as 10% e shpenzimeve të tyre mujore. Ndaj institucionet partnere dyshojnë se Monika ka pastruar një pjesë të parave që ka vjedhur me anë të drejtorëve duke bler 13 apartamente. Mbasohet se 13 apartamentet ka një sipërfaqe totale 1.444 metër katror. Monika Kryemadhi ka lidhur kontratën me kompaninë Agicons SHPK, e cila i përket bashortit të Gentiana Sulës, drejtore autoritetit për hapin e dosjeve të ish sigurimit të shtetit, më parë zëvendës ministre qeverisë Rama. Skandali thellohet më tej pasi Monika nuk deklaron asnjë shifër se sa kushtojnë 13 apartamentet. Organet shqiptare janë në dinjë të skandalit prej 3 vitesh, por kanë heshtur pasi Monika dhe Ilir Meta, her duke u martuar me Partinë Demokratike dhe her duke u martuar me Partinë Socialiste, arritën të kapin prokurorinë e përgjithshme me anë të një derdimeni si Adriatic Lalla, sot i shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe që po hetohet nga krime të rënda për pastrim parash. 13 apartamentet e reja janë vetëm një pjesë e vogël e pasurisë e Monika Kryemadhit dhe Ilir Metës. Ata kanë vila, pallate, apartamente dhe shuma të mëdha parash në banka dhe të fshehura brenda dhe jashtë vendit. Për këtë pasuri duhet të zbatohet me njëherë ligji antimafia nga Prokuroria Krimeve të Rënda. Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi, me rrogat e tyre prej 25 vitesh, nuk justifikojnë dot asnjërin nga vilat, po ju japim një pjesë të pasurisë e Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit. 13 apartamente të reja në Tiranë, vila në Gjirin e Lalzit me 11 vc me vlerë mbi 1 milion euro, vila në Blok me vlerë mbi 2 milion euro, vilë në Golem dhe Lulisht 327 metër katror, e shitur më vonë për 300.000 euro. Pallatë mbrapa doganës së Tiranës, 35% e sipërfaqes së ndërtimit. Ndërtimin e një godine në tokën me sipërfaqe 1900 metër katror, 300 metra katror ambiente tregtare, apartament banimi në Durrës, apartamenti 200 metër katror shitur për shumën 325.000 euro, apartament 104.74 metër katror shitur për 60.000 euro, apartament 166.2 metër katror e shitur për 85.000 euro, apartament tjetër 108.5 metër katror edhe ky i shitur 57.000 euro, apartament banimi shitur 64.000 euro, apartament 200 metër katror me vlerë 400.000 euro, apartament tjetër 99.5 metër katror përfituar me privatizim, apartament tjetër me sipërfaqe 75.5 metër katror, si edhe një apartament tjetër 2 dhome kuzhinë përfituar nga privatizimi, pjesa e Zotit Meta 25%, si edhe 200.000 euro cash, dhe e gjithë kjo pasuri është përfituar vetëm me dy rroga shteti. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.